Përshëndetemi së bashku të nderuar teleshikues, në hapësirën e të ftuarit në studio sot do të flasim për një problematikë që në fakt duket se na shoqëron sa herë që sezoni turistik mbërrin në Shqipëri dhe njerëzit si pasojë të temperaturave të larta u drejtohen plazheve për të freskuar e për të kaluar kohën e lirë për të kaluar bukur. Flasim sot pikërisht për sigurinë në plazhe gjatë sezonit turistik. Marrim shkas nga mbytja e një 22 vjeçari gjatë ditës së sotme në njërin nga plazhet e Shqipërisë, pra është një këmban alarmi pa filluar ende mirë sezonin turistik dhe kur kjo ndodh që ka ende pak njerëz imagjinore se çfarë mund ndodh në pikun e sezonit në muajin si qankorriku apo gushti. Kam kënaqësinë të jem në studio me Gent Laskun, sekretarin e përgjithshëm të Federatës së Vërejtuesve të Plazhit. Genti, përshëndetje, faleminderit që jemi në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Nisim pikërisht nga ngjarja e rëndë që ka ndodhur sot. Besoj jeni të informuar për humbjen e jetës së një 22 vjeçari. Sigurisht u tha që edhe ambulanca nuk ka mundur të bëjë asgjë për të shpëtuar atë jetën, por cilat janë disa nga shkaqet që njerëzit mbyten nëpër plazhe? Pikë së pari, duhet t'ju falenderoj që ngreni një çështje kaq të rëndësishme. Ne, jo vetëm në emrin tim personal, por edhe të federatës, duhet t'ju them që ne ndjekim me shumë shqetësim çfarë do të zhvillimi negativ që ndodh gjatë kohës së turizmit në Shqipëri. Sidomos kur bëhet fjalë për humbje raste fatale dhe kemi vite që po punojmë që kjo gjë të ndryshojë përmes politikave të ndryshme, sensibilizimit etj. Por duhet të them që shkaku kryesor i kësaj është mos implementimi i ligjit për disa arsye të caktuara që mund të diskutojmë edhe më vonë. Po. Sa i përket të sigurisë në stacionet e plazhit. Po. Më duhet nënvizoj faktin që duhet të ketë një kontroll më të madh nga njësitë vendore për stacionet e plazhit të cilat nuk marrin në punë një vërejtues plazhi. Dhe kryesisht përqendrohen në vendosjen e kullave apo pajisjen e stacionëve të plazhit çdo 250 metra me gjërat e përcaktuara në vendim shilit ministrave. Dua ta them këtu publikisht dhe është mos e normale dhe logjikshme për këdo që na ndigjon tani që kulla nuk shkon të shpëtojë njerin në det. Dhe 250 metra janë një hapësirë lineare për i dy fushash futbolli e gjysëm. Çdo kush të marrim edhe miqin e filmit apo në një tjetër personazh që mund të duket një superhero apo dhe ta vendosim në atë hapësirë aq të gjatë bregdetare për të ruajtur ato pushues, e ka të pamundur që ta bëjë këtë punë. Kjo gjë është detyrë e një stacioni plazhi, që ashtu siç garanton dhomat e zhveshjes, ashtu siç garanton dushet, ashtu të garantojë edhe vërtuesin e plazhit për të pasur pushuesit që frekuentojnë biznesin e tij të ndjehen të sigurt. Dhe bashkia duhet ta bëjë këtë kontroll dhe duhet të jetë më rigoroze, njësitë vendore duhet të jenë më rigoroze në zbatimin e këtij kriteri ligjor. Në bazë të informacioneve që keni marrë deri tani Genta, janë të pajisura plazhet shqiptare këtë sezon turistik, pra që duket sikur ka filluar se çdo vit më tepër njerëzit drejtohen më herët plazheve për shkak të ndryshimeve klimatike. Janë të pajisur plazhet shqiptare me roje vërtetuese këtë sezon? Vërtetuesit e plazhit për ironi të faktit dhe më duhet ta nënvizoj këtë sepse në pikërisht në Durrës dhe në Kavaj janë njësitë vendore që kanë vije më të madhe bregdetare turistike të pajisur me stacionin e plazhit në administrim janë dhe më indiferentet. Ne zhvillojmë vit për vit para se të fillojë sezoni turistik një fushat promocionale ku ngrem ku vlerësojmë rolin e vërtetuesit të plazhit, ku e theksojmë detyrimin ligjor, rëndësinë e tij, çfarë të mirash ka, çfarë detyrimesh dhe sanksionesh që mund të rrjedhin si pasojë e ngjarjeve fatale, u shpëton biznesi etj. Dhe është e çuditshme dhe aq sa e çuditshme edhe pa konceptueshme që të gjithë përgjigjen që ne kemi marrë atë, e kemi zgjidhur atë pjesë. Nuk kemi nevojë për këtë vërtetuesin e plazhit. E kemi zgjidhur atë pjesë. E kemi zgjidhur me bashkinë, nuk e di se çfarë mund të nënkuptojnë stacionet e plazhit. Nuk e di se çfarë mund të nënkuptojnë me këtë, dhe është e pakonceptueshme që paguajnë 10 kamarier apo 2 roje që t'i ruajnë drasat, shezllonat, çadrat apo çfarë do lloj gjëje që mund të kenë ata atje, dhe nuk paguajnë një njerëz që t'i ruajë jetën sa i përket sigurisë së pushuesve që vinë dhe u japin lekët. Duhet t'i drejtohem gjithë atyre që ushtrojnë veprimtarin stacionin e plazhit, që në rast se një turist shikon një ngjarje fatale të tillë, jo më që nuk do kthehet në plazhin e tij për të bërë më plazh. Po, aq më tepër nuk do kthehet edhe në Shqipëri. Kështu që kjo është një emet shumë e madhe për turizmin shqiptar, është një emet shumë e madhe për shtetin shqiptar,
për bizneset shqiptare, për njësitë administrative, për njësitë vendore të cilat administrojnë vijën bregdetare, edhe mbi të gjitha për ne si federat që jemi përgjegjës për trajnimin dhe kualifikimin e vërtetuesve të plazhit. E qartë, Genti, në lidhje me këtë çështje, në fakt ka dhe një vendim të Këshillit të Ministrave, i cili është marrë me datën 18 maj vitit 2016, më lejo ta citoj edhe për gjithë televizionistët, asnjë subjekt publik ose jo publik i cili ka në përdorim një stacion plazhi nuk do të licencohet në rast se nuk plotëson kushtet ligjore për sigurinë në plazhe. Sa është respektuar ky vendim i Këshillit të Ministrave vitin e kaluar, po themi një vit pasi kishte hyrë në fuqi dhe si është situata për këtë vit? Mendoj që situata po përmirësohet. Por kam mjaft, dhe kur po them mjaft, po flas për pjesën dominante, flas rreth 78% të stacioneve të plazhit, nuk i kanë plotësuar as vjet dhe as të vit kriteret. Unë me përgjegjësi ligjore, ashtu sikurse më çon logjika juridike, pasi jam dhe jurist të drejtoj gishtin, dua të ngarkoj njësinë vendore që administron zonën bregdetare, cila jepet në përdorim subjektit privat për të ushtruar veprimtarinë e stacionit plazhit dhe agjencinë kombëtare të bregdetit, e cili është institucioni i mandatuar nga qeveria shqiptare për të kryer kontratat e lidhura midis subjekteve që ushtrojnë veprimtarinë e stacionit plazhit dhe njësive vendore. Dhe Bashkia e Durrësit dhe Bashkia e Kavajës, që kanë një vijë bregdetare ku ndodhen pjesa më e madhe e stacioneve të plazhit, rreth 650 stacione plazhi, biznese që ushtrojnë veprimtarinë stacioneve të plazhit, të cilat ndodhen në vijnë lineare, bregdetare, të administruar prej këtyre, janë dhe bashkitë që në vend që të ishin pararoje dhe avangarde gjithë veprimtarisë për dënë shëmbullin e mirë të mirë funksionimit e tjere tjere, janë më neglizhentet të mundshmet në këtë drejtim. Se nga vjen kjo neglizhencë? Ka shpenzime më tepër nëse kërkohet më tepër kujdes ndaj vrojtuesve dhe rrojeve të plazhit apo është thjesht diçka që kalohet për momentin e duhur? Nuk mendoj që ka një shpenzim më të madh, sepse që të gjithë stacionet e plazhit kanë një djalë, një person, një vajzë, një burr të moshuar, të punësuar, i cili ditë notoj mjaft mirë. I cili kujdeset për stacionin e plazhit, i cili kujdeset për çadrat dhe fare mirë mund të vijë të trajnohet kundrejt një shume të cilën mund të ndajnë së bashku edhe stacioni plazhit, por dhe njeriu i cili merr një profesion dhe kualifikohet në jetë, mund të shërbej për shumë gjëra, qoftë në rastet familje vet apo në rastet tjera. Dhe nuk është fare një shpenzim që një punonjës që ata e kanë already në strukturën e tyre, ta kualifikojnë dhe ta përdorin në një sektor shumë të rëndësishëm të biznesit që ata ushtrojnë. E qartë, ndalim një pak tek roli juaj si Federatë e Vrojtuesve të Plazhit, por nga ana tjetër edhe tek detyrimet, sepse sigurisht përveç të drejtave dhe përveç punës që bëni, duhet të kesh edhe disa detyrime, duhet të përgjigjesh diku për punën që realizohet, por sigurisht edhe për ato që nuk bëhet. Trysnia më e madhe neve na vjen nga Federata Botërore e Shpëtimit në Ujë, e cila gjithmonë është kërkuese ndaj nesh të realizojmë më tepër trajnime, të kemi një cilësi dhe standard në trajnimet që kryejmë, po gjithashtu neve kemi një qendër formimi profesional në gjirin ton të federatës, e cila është përgjegjëse për trajnimin profesional dhe kualifikimin e vrojtuesve të plazhit. Më lejoni që ta them që të bësh vrojtues plazhi është një punë shumë e vështirë, është një punë që ka të bëjë me jetën dhe jo vetëm tënden, po dhe të personit që ti shkon për ndihmë. Kështu që se s'bën duhet të jesh një profesionist dhe të kesh një patent, një licencë, pra si një profesionist i kësaj pune. Dhe në këtë aspekt, neve kontrollohemi nga Shërbimi Kombëtar i Punësimit përgjegjës për arsimin profesional, i cili ka miratuar kurrikulën ton dhe programin ton mësimor, ashtu sikurse dhe Federata Botërore e Shpëtimit në Ujë dhe Ministria e Financave me zyrën e regjistrimit të bizneseve dhe monitorojnë aktivitetin ton në aspektin e zhvillimit konform rregullave të përcaktuara, zhvillimit konform në literaturës së dhënë dhe efekteve kohore që duhet të ketë kursi si dhe vendit ku zhvillohet. Pra, kurset tona janë të monitoruara gjatë gjithë kohës nga instanca shtetërore dhe ndërkombëtare, por dhe nga vetë federata. Ka një pagesë të kënaqshme për gjithë persona që duhet bëhen vrojtues plazhi, pra pasi përveç asaj dëshirës për të qenë, po themi, hero në shumë raste për shpëtuar jetët e njerëzve, sigurisht që sezoni turistik për shumicën nga pjesa tjetër e popullsisë shikohet si një mundësi shumë e mirë dhe fitimi, për shkak se sidomos në plazhe, bizneset, mënyra të ndryshme të shitjes. Më duhet të them që të gjithë ata që kanë mbaruar kursin e vrojtuesit plazhit në
Shqipëri, pra në federatës tonë, janë të gjithë të punësuar. Pra askush prej tyre nuk ka mbetur pa punë. Dhe, sa kemi mësuar nga informacionet tona, kanë rroga më së kënaqshme. Unë kam qenë për 9 vjetë gjysmë një punonjës i administratës, i nivelit mesëm dhe i nivelit lartë, i administratës shtetit, dhe kam pas një rrogë prej 500 apo 500 e sa mijë lekësh bruto. Dhe neto mund të merja 490 apo po flasim me të vjetra. Në bazë të procedurave të tjera, po. Paga e vërejtuesit plazhit varion nga 350.000 lek deri në 500.000 lek të vjetra në muaj. Kështu që nuk është një pagë e keqe, aq më tepër që është një punë që ata që e bëjnë e kanë pasion, sepse të marrësh përsipër të rrezikosh jetën tënde për shpëtuar tjetrit është me të vërtetë një virtyt, është me të vërtetë një zgjidhje mjaft e vështirë që jo shumë veta ndërmarrin jetë, por për shkak të pasionit shtyhen që ta bëjnë këtë punë. Kështu që unë nuk gjykoj që është një pagë e keqe për fillesat shqiptare, por mbi të gjitha është një kontribut në arkat e shtetit nga këto rroga që marrin ta vërejtues, pra ne rrisim buxhetin e shtetit, është një cilësi dhe një standard i ri që jepet turizmit shqiptar, sepse njerëzit që do të vizitojnë Shqipërinë, dhe ky është një trend në rritje vit për vit, do të thonë që edhe Shqipëria ka plazhe të sigurta, dhe mbi të gjitha është një vlerë e shtuar për shoqërinë se të gjithë ta njerëz që ne trajnojmë dhe dalin në punë një ditë si vërejtues plazhi, fare mirë mund ndodhen edhe jashtë punës ku mund të japin kontributin e tyre me ndihmën e parë mjekësore dhe me asistencën si first responders në çfarëdo lloj fatkeqësia apo si vullnetar në çfarëdo lloj fatkeqësie natyrore për cilat vendi jon ka aq shumë nevojë. E qartë. Keni ju si Federatë e Vërejtuesve një informacion të saktë rreth numrit të personave të cilët janë të licencuar për të qenë një vërejtues plazhi totalisht në të gjithë Shqipërinë? Federata jon ka arritur të certifikojë një numër prej 72, në mos gabohem, vërejtuesësh deri më tani, por duhet ju kujtoj që në vijën bregëtare të Republikës së Shqipërisë, por jo vetëm, edhe në vijën e ujrave të brëndshme, operojnë aktivitetin në fushën e stacionit plazhit rreth 3500 biznese. Sigur bëjmë një llogari, do duhen minimalisht që të ketë 3500 vërejtues çdo sezon. Kështu që boshliku në këtë raport është shumë i madh me kërkesën që ka tregu dhe me numrin e certifikuar dhe të licencuar të vërejtuesve të plazhit. Duhet bëhet një punë më e mirë sensibilizuese dhe kontrolluese nga instancat shtetërore që këta të punësohen. Federata ka degët e saj në gjitha qytetet bregdetare dhe liqenore të Shqipërisë. Po. Është përgatitur që të përballojë një fluks mjaft të madh vërejtuesish deri në 1000 vërejtues në muaj, në rast se do të nevojitet. Pra ne kemi marrë këto masa shtesë pikërisht duke ditur gjendjen dhe rrezikshmërinë që paraqitet gjatë gjithë sezonit. Por interesimi i subjekteve të biznesit e ri përsërisë është shumë i vogël, ata nuk duan ta përmbushin këtë detyrim dhe e anashkalojnë atë. Janë të gatshme autoritetet shtetërore, kompleksiteti i tyre për bashkëpunimin me njëra tjetrën, qendrat shëndetësore, të tjera autoritetet dhe institucionet që kanë përgjegjësi për të patur një sezon të sigurt plazhi në Shqipëri? Unë mendoj që si vjet është bërë një hap mjaft i rëndësishëm nga Ministria e Turizmit në këtë drejtim, dhe për habin time është një papritur, një papritur për ne, sepse në drejtimin e zëvendës ministrit, zotit Hajrulla Çeku, me cilin kam pasur dhe një bisedë personale në kuadër të marrëdhënieve të mira midis të dy institucioneve dhe të bashkëpunimit për të përmirësuar këtë gjendje, pra këtë situatë që ekziston plazhet tona, është ngritur një task force në nivel lokal, por dhe qendror, për të mbikëqyrur pikërisht zbatimin, pastrimin, zbatimin e kushteve dhe kritereve të ushtrimit të veprimtarisë stacionet e plazhit dhe mbi të gjitha sigurinë e tij. Ka marrë pjesë në mbledhjen e prefekturës Qarkut Durrës, ku u organizua task force-a për të kontrolluar këtë punë. Do të jem po prezent në Vlorë dhe në Himar për mbledhjen e task force-s atje. Pra, vjet re një lëvizje nga qeveria qendrore për t'i dhënë fund këtij fenomeni ligj shkelës nga ana e subjekteve që ushtrojnë veprimtarinë në stacionet e plazhit. Por njësitë vendore që kanë administrim vijën bregdetare dhe që japin dhe që pikërisht lidhin kontratat me këto subjekte
duhet bën më tepër, në veçanti Durrësi dhe Kavaja. E qartë. Besoj se të gjithë televizionistët që na ndjekin e shohin punën e vrojtuesit të plazhit si një person që rri thjesht njërin nga kullat e vrojtimit, shikon kush po mbytet në rastin më të rënd larqov dhe pastaj shkon për t'i dhënë ndihmën e parë. Për ta sqaruar, cili është kompleksiteti i kësaj pune që ka një vrojtues plazhi? Vrojtuesi plazhit dhe të falenderoj për pyetjen sepse më dhe një mundësi shumë të mirë që t'ia shpjegoj gjithë atyre që na dëgjojnë. Vrojtuesi plazhit është një person mjaft i vlefshëm në stacionin e plazhit. Ai mund të kryej disa detyra të cilat nuk e pengojnë gjatë punës së tij, pra mund të jetë ekskluzivisht në shërbim të vrojtim shpëtimit, por një pjesë shumë e rëndësishme është dhe komunikimi me pushuesit. Dhe ai ka për detyrë të sinjalizojë për ndotje akustike qofshin apo ndotje në mjediset ujore apo toksore të stacionit plazhit, ka për detyrë të njoftojë instancat përkatëse, pra inspektoriatin e mjedisit në rastin konkret. Ai ka për detyrë të monitoroj zbatimin e sinjalistikës, të implementoj dhe të monitoroj zbatimin e sinjalistikës ujore dhe toksore të stacionit plazhit, pra tabelat orientuese për gjithë pushuesit, por dhe vizimin me bova të sipërfaqes ujore dhe mos skalimin e mjeteve lundruese, qofshin motorike apo jo, në zonën e sigurt të notuzve. Ai ka për detyrë të kujdeset gjithashtu për të dhënë ndihmën e parë mjekësore dhe për të shpëtuar jetën, jo vetëm në ujë, por edhe në stacionin e plazhit. Ai jo vetëm që është i përgatitur të dy luftojë në ujë dhe të japi ndihmën e parë mjekësore, por gjithashtu merr një uri mbi hidrometeorologjinë, ku mëson mbi rrymat, fenomenet erozive, dallgët, si të dalloj detin, kohën, erën etj. Dhe mbi të gjitha ai mëson bazën ligjore mbi të cilën vepron objekti i punës së tij si vrojtues plazhi. Kështu që veç të tjerash mund të jetë një ndihmës shumë e madhe për biznesin që të orientohet se ku duhet i vendosi çadrat, sa larg bregut duhet i ketë këto çadra, sa larg njëra tjetrës duhet vendosen, çfarë kushtesh duhet plotësojë ai që të jetë një biznes konform ligjit dhe duke i plotësuar gjitha kushtet dhe normat e tij. Pra mendoj që se jam i sigurt që asnjë nga subjektet ose në masën më të madhe subjektet që marrin përdorim një stacion plazhi nuk ja kanë idenë se cilat janë kushtet për të shtruar veprimtarinë në stacionin e plazhit. Dhe ai mund të jetë një ndihmës shumë e madhe për biznesin, por mbi të gjitha është një figurë qetësuese, është një figurë e cila fal siguri dhe që jep një standard çdo biznesi që e ka ngjirin e tij. Gjatë bisedës që po realizojmë së bashku, disa herë përmendet Durrësin dhe Kavajën së dy prej plazheve që paraqesin më shumë rrezikshmëri, por në gjithë Shqipërinë, cilat janë disa prej zonave më të rrezikuara që kanë më shumë nevojë për vrojtues plazhi dhe që pushuesit duhet të kenë kujdes? Vlora është një nga zonat më të rrezikshme, e cila duhet të jetë e pajisur me vrojtues plazhi. Pasi kujtojmë që vetëm vjet mbytën 6 vjet në Zvërnet, është një plazh mjaft problematik i cili ka rryma nën ujore, fenomene erozive ku krijohet gropa. Dhe ti mendon që po ecën paralel me detin, por në një moment je mbi ujë dhe bie poshtë, në rast se nuk dinot të ka paniku etj. Bëhet shkak për mbytje. Persona të patrajnuar përpiqen t'i ndihmojnë, po është shpreha i mbyturit të mbyt. Dhe është shumë e rrezikshme që të marrësh përsipër të ndihmosh një mik apo një shok në këtë rast, nëse nuk je një profesionist. Megjithatë, më duhet të nënvizoj që Bashkia e Vlorës ka ndërmarr një fushatë sensibilizuese dhe kërkuese ku i ka informuar gjithë subjektet që dëshirojnë të marrin përdorim një stacion plazhi dhe për dijenina e ka dërguar dhe në shkresën, unë e disponoj, mund t'ja u vë në dispozicion, që në rast se nuk plotësohen kushtet e kriteret për sigurinë në plazhe, asnjë subjekt nuk do të marrin përdorim stacionin e plazhit për këtë vit. Pra, mendoj që është një nga bashkitë që ka bërë hapin më pozitiv në këtë drejtim. Gjithashtu, sa i përket jo bashkive, sepse edhe Saranda është neglizhente, bashkia e Sarandës është neglizhente në këtë drejtim, sa i përket të sensibilizimit të bizneseve, vendin e parë mban Saranda dhe Velipoja në Shkodër, ku pjesa më e madhe e vrojtuesve të plazhit që aktualisht po trajnohen, kanë gjetur tash për vendin e punës, pranë këtyre bizneseve dhe është pritur me një mendim mjaft pozitiv roli vrojtuesit plazhit të punsohen për këtyre bizneseve dhe vetë nga ata janë marrë masa që të cilën për të trajnuar
stafi tyre. Kemi edhe një pyetje të fundit, cilat janë disa nga këshillat për të evituar mbytjet në det? Flasim tashmë edhe për ato plazhe ku nuk ka vrojtues, se ne e dimë që situata pavarësisht sensibilizimit punës suaj dhe punës sonë, sigurisht situata edhe këtë verë do të jetë problematike, sepse edhe në pritshmëri tuaj më të mirë nuk besoj që gjitha bizneset do u përgjigjen apo gjitha bashkitë do u përgjigjen. Kështu që për qytetarët, në rastet ku nuk ka roje plazhe, cilat janë mënyrat më të mira po themi për të mbrojtur apo edhe teknikat për ta ndihmuar atë që po mbytet? Unë do t'i këshilloja të gjitha tyre personave që do të shkojnë për të pushuar në bregdetin e mrekullueshëm të Shqipërisë, të kenë mjaft kujdes gjatë kryerjes së aktivitetit të tyre shpëllodhës. Në rast se ka vrojtues plazhi, ata gjithmonë të t'i ndjekin këshillat e vrojtuesit plazhit. Pra të jenë kontakt me ta gjithë kohës. Të ndjekin sinjalistikën e tij, në rast se kanë ngritur flamurin e verdh ose flamurin e kuq, të mos futen në det për të notuar, në rast se nuk ndihen të sigurt, mos notojnë larg, të mos futen në det mbasi kanë konsumuar ushqim, kjo për shkak të presionit që ushtrohet në zemër dhe temperaturave të ftohta që trupi hyn me cilat trupi hyn kontakt dhe që japin në infarkt miokardit apo gjendje të fiktit momentale. Dhe gjithashtu do të japja një këshill për të gjithë ata që shikojnë dikë duke u mbytur, menjëherë të sinjalizojnë një person të autorizuar dhe të specializuar për të kryer shpëtimin dhe të mos ndërmarrin asnjë veprim individual për të shpëtuar njerëzit, sepse rrezikojnë që në rast se kemi një person duke u mbytur, rrezikojmë të na bëhen dy. Pra gjithmonë të përpiqen të kërkojnë ndihmë, të sinjalizojnë autoritetet përkatëse, vrojtuesin e plazhit në rastin konkret, apo ndihmë të specializuar tjetër dhe të mos ndërmarrin asnjë veprim personal, pasi është mjaft e rrezikshme për jetën. Genti, unë falenderoj shumë që ishe në studio, uroj punë të mbarë për gjithë stafin gjatë këtij sezoni dhe shpresojmë që të ketë sa më pak viktima dhe sa më shumë pushime të bukura dhe të sigurta për të gjitha familjet shqiptare, por edhe pushuesit e huaja që i drejtohen bregdetit tonë. Ju falenderoj edhe unë juve dhe urim një mëshirë të njëjtë. Faleminderit. Ndëruar teleshikues, përfundon këtu hapësira rezervuar për të ftuarin në studio. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirupafshim.